Policia ka përgatitur një plan të qartë masash për të siguruar vizitën e sekretarit amerikan Anthony Blinken në Tiran. Si pas burimeve nga policia, Tirana do të blindohet një lojë si për vizitën e ish presidentit amerikan Bill Clinton. Rëthnjimi forsa policie, Renea, forsa gomtare sigurisë dhe forsa operacionale. Kështu duke njësur nga mbrëmja së mërkurës e deri në përfundim të vizitës të ejnëten në Dark, do të ndalohet parkimin në të gjitha zonat për rreth të cilave do të zhvillohet vizita e zotit Blinken si dhe do të kaloi eskorta e ti. Dalimi i parkimit do jetë pranë Kryeministris, Kuvendit të Shqipëris, Presidencës, Piramidës, Rrugës së Elbasanit, ku ndodhet Ambasada e SBA dhe Stadiumit e Air Albania. Dalim qarkullimi në fashat të ndryshme do të ketë e njëten në oraret 9.30, 12.30 dhe 17.30, 20.00, Në rrugën interurbane dytësore fush prez Rinas, rrugën Rinas, Qafkashar Tiran dhe Anasjeltas, rruga nga i sheshi Shqiponia, tek sanatorium dhe Anasjeltas, por në këto rare në Tiran nuk do lejohet qarkullimi në rrugën Elbasanit, rrugën Dervishima, rrugën Fajkonica, rrugën Papa Gjompali II, rrugën Ismail Qemali, rrugën Themistokli Gërmenji, rrugën Abdyl Frashëri, rrugën Ukrajina Elir, rrugën Gjergj Filipi, bulevardi Dëshmorët e Kombit dhe bulevardi Baram Curi. Qytetarët ftohen të përdori në rrugët alternative për drejtimet për në durës dhe qytetet e veriut.